Dole pastaj Po, jashtë. jo, erdha mrena ti ishe kanë tu flejt, ti u zgjove ta bëna thash mirë mëngjesi, a u zgjove ti mu nuk më fole. Edhe shkova unë anena. Erdhe këtu jashtë, erdhe ule këtu, thash hajde ule atje, nuk erdhe. Jo, thash hajde. Qëre, unë nuk muj me ditë kur ti ki diçka, në qoftë se ki diçka, hajde ma thuj, se më pështë që ti s'flet, ecë dhe nuk fol, thjesht në qoftë se ki diçka, hajde ma thuj, se nuk jam të të kuptu. A të thash hajde. Këtu. Ku hajde? Kur isha këtu? Jo, unë të thirram, ti nuk fole, Po, unë a të thash, thash hajde. jo, prit një sekond, unë thash, Mateo, a je mirë, thash, hajde, apo vjen, thash se kam ftoft, kisha ftoft, kam ftoft, thash, po du me nejtë në zemja, apo vjen, 2-3 herë tira, hajde, hajde, Mateo, nuk deshte me ardhë, qa me bo, edhe hina mrena, kam ftoft me nejtë Një këtu sekond, natën. ndryshimi. Ti më ka thënë kur jam vetëm du me nejtë vetëm. Që të pash aty. Po dhe unë kesh mërzitshëm për vete, o Mateo, edhe unë kur jam mërzitshëm për vete, edhe ti ki mërzitshëm, po edhe unë kesh mërzitshëm për vete. Në rregull, Ti më fal. ka thënë unë du me nejtë vetëm. Po, me më pyet a je mirë, është një gjë njerëzore. Ti lëm vetëm, po pyetëm a je mirë, qysh të pyes në ty tërkohen. Unë shumë dakord jam. Erdha këtu, a më theti? Si je? A të thash hajde? Po. Po, A të unë thash thash, prapa, po, unë a të thash hajde se ta jap hajde gjupin. atje. Po, Mateo, këtu thash Hajde kam se t'jap ftoft, gjupin. nuk ka lidhje Një gjupi. sekundë, të marroj. Fol. Hajde thash se ke dhe batanije, prapë se dhe hynë mrena, nejse, se unë jam tip që i akumuloj këtë gjë. Jo. Iku kjo, po një Vesh një sekundë, sekundë, të lutem, po jo, marroj. tash- O, të lutem. Qito po do me A ta ta marroj thënë. sekundë. Okej, vesh një gjë po do me ta thënë. Prit që të çdo. marroj unë. Okej, fol. Që para ditë, shoh të bë diskutimet tane, që kuptoja, hajde. Që më bezdis ky fakt. Tani erdhëm pyeti për traumat e mia, gjanat e mia, edhe në atë moment u emocionova, i pata gjanat e mia. O Mateo, ti nuk e di se çfarë flas Prit, me pa të njerëz. marroj Ti sekundë. mendon se unë flas me njerëz, jam Të kundër lutem. teje, shkoj kundër teje. Ti dush me i Po, ta marroj dush me se- kuptu që nuk e di se çfarë flas me Pa, ta njerëz. marroj apo sekundë. kupton? Që se tu fol, nuk është se ty apo të ndërhyj. Ja bre këtë det vetë? Më vjen aty me rushin e tanë. Prapë s'thash jo, po ti duhet kuptosh që jo tendencës tyre njerëzve. Që ai bën muhabet me ty, unë s'di çfarë muhabeti bën. A, më jep Ti jastë. më kisha ne Nuk e dim, pra, më është Jep me edhe vetë kush vi. Çka ka? më është me Mu ai me mu merret nga mjesin ndarë, po për të njëjtin muhabet. Po. Jo për bikinat, unë jo se ja ve veshin. më. Po prap mërzitem dhe vjen keq kur shoh diskutimin, gjoj këtë që flet, edhe ty të shoh mërzitshëm. Iku kjo. Po zune këtu që më the kisha mlef me Rogertin e gjitha me radhë. Këtej bërtet Gretës. Pse e afrosh Rogertit?